Përshëndetje ndër orë të rishikues, takohemi sërish në intervistën e javës këtu në ekranin e servisit publik, ku sigurisht e kemi për detyr të sigurojmë më shumë përgjigje se sa tjerët kësaj radhe për ndotjen e normet ajrit. Këtë javë nuk patëm ndotje norme të ajrit, falë ndryshimit ose motit të mirë të ngrohtë me diell dhe erëna që pastruan ajrin, por informacionet e mia nga sinoptikanët tregojnë se nga gjysma e dytë e javës së ardhshme, sërish do të fillohet të paraqitet ajri i ndotur. Dihet se vendi ka problem të kapshëm me problemin me ndotjen e normeve të ajrit, sidomos gjatë stinës së dimrit dhe sezonit të ngrohtës, kur niveli i grimcave PM10 shpesh të kalon mbi 20 herë nga niveli i lejuar dhe po ashtu dihen edhe premtimet e autoriteteve me të cilët kanë qenë të mbindur se me lloj-lloj programesh dhe masash do të arrin të ulin ndotjen e normeve të ajrit, gjë e cila deri tani nuk ka ndodhur. Për këto dhe çështje të tjera, përgjigje do t'na jap ministri i ekologjisë Nasser Nureddini. Mirë se takohemi. Mirë, faleminderit. Më lejoni të vazhdoj në fillim rregullat se kjo intervistë gjirohet sot, pra dita e njëjtë transmetohet të dielën në mbrëmje, ritransmetimi ditën e hënë, ndërsa në aspekt përmbajtësor materialit nuk i bëhet asnjë lloj ndërprerje ose ndërhyrje. Mund ta fillojmë? Mund fillojmë. Zotri Nureddini, ju jeni ndër të rallët prej zyrtarëve që pas zgjedhjeve fituat po të njëjtin vend, pra karrikën e ministrit të ekologjisë, ministrisë së ekologjisë. Më tregoni ku është suksesi ose sekreti që u besuan këtë vend, a bëhet fjalë për meritën, punën, kontributin tuaj si ministër që e keni dhënë në përmirësimin e ambientit apo? Apo që më sigurt vendosur që liderët e partive në qeveri, sot e mendosat besim këtë unë, këtë zotri Ameti edhe zotri Zaevi, por jam shumë mirë njohës për mundësin të vazhdoj në këtë pozit, edhe një kësisht jam shumë në vedije që ka një përgjithsit madhe këtë pozit. Mandati i parë ka qenë shumë i shkurt, më të thana, edhe shumë i ndërprerë nga zgjedhje parakoshme, nga qeveria teknike dhe nga pandemia. Edhe prapë punë edhe njëherë jam shumë i njohës që mund të vazhdojmë me këto lëvizje që kemi filluar 13 muaj, 14 muaj të fundit. Eni të kënaqur nga kontributin tuaj për nda këtyre 14-15 muaj? Shumë shumë. Besoj se edhe më shumë është e mundshme, normalisht mund të përmesohen, gjithmonë mund të përmesohen edhe më shumë. Dimri i ri, zotri ministër, me problemet e njëjta. Sërish unë dhe ju takohemi për ndotjen e normeve të ajrit, deri kur kështu zotri ministër, kur qytetarët do sillin ajër të pastër në këtë vend? Do të thëvim ajër të pastër kur të rregullojmë disa pika kryesore që janë ato. Tash e kemi dionin se nga ku vjen ndotja. Më thonë, pika parë normalisht është që janë ngrohtjen e ndërtesave, ndërtimeve të shtetit tonë. A janë të shtëpijat, a janë të ndërtesat e publike, që që në shpitalet dhe gjëra tjera, do të regulohen ngrohje, mënyre ngrohjes. E dytë është në zhvillimi dhe modernizimi i transportit në shtetin tonë dhe shumë rëndësishme është e kontrola në industri, në sektorin privat. Më intereson që para 10 ose 12 muajve, më pak se një viti, kur u takuam në intervistën e parë, më përmendet planin e realizimit të për ajër të pastër, dhe atërë ju dhatë një farë premtimi të themi se jeni sigurt në fakt se do të pastrohet ajri i ndotur në vend, në krye qytet rreth dikundër 50%, dërse në qytete tjera dikur rreth 30%, gjë e cilën nuk ndodhi, minister. Pse nuk ndodhi? Sigurisht, unë nuk më dham premtim se gjithmonë thamë nuk premtoj asgjë për punë. Po e përmendet si plan? Po, është plani i qeverisë ka qenë ajo, ka qenë në programin e qeverisë nga 2017 për zhvillimin e përmesimin e ndotjit ajrit në shtetit tonë, cilë ka në përmëtimi ka qenë, ose beseda ka qenë për 500, por nuk u realizuar ajo, janë investuar normalisht në ndryshimin e ngrohjes në shkolla, edhe në ndërtimin ndryshme, si që është dhe shpitali qajrit, për shumë, dhe këmë ndryshuar edhe mënyrën e ngrohjes e tje, por 500 është një numër shumë i madhë, edhe cilë nuk u realizuar. Pse nuk u realizuar, se akoma nuk më patë mundësi të zhvillojmë rreqjen e gazifikimit, kemi patë disa vëngesa, më vonesa, a ime të minë planë në finalizim të asaj, kur të fillojmë me zhvillimin e rreqjes të gazifikimit, atëherë do të kenë mundësi të ulim ndotjen më shpejt. Çi bie se parat ku i keni investuar atje, faktikisht ku janë investuar me këtë program, nuk është që kanë ndotur më shumë ajrin, po është gazifikimi. Shqitjani, ne kemi pat, besoj se kanë qenë 121 milion në 2019, dhe 2020 kanë qenë 100 milion denar. To janë kontribime, normalisht janë levizje që përmesojnë, se gjitho investim përmeson e ullën. Por, për të përmesuar 500 ose më mirë të bëhat,
Evo të më zhullohet edhe mënyra e ngrohjes në shtetin tonë. Po mënyra e ngrohjes flitet që 20 e diçka vjet. E unë që 13 muaj jam këtu. E pas në bisedojmë për zhvillimin, a temin e fund të tësh. A ju japin premtime këto, për shembull, autoritetit në nivel në qytetin e Shkupit, që qeveria, pushteti, të themi qendror, se do të bëhet gasifikimi, kur do të bëhet gasifikimi? Ne jemi në atë nuk ka qyteti këtu, është Nerri, direktori është Baram Rajepi, një pinga maj sukseshëm në qytetin tonë të dyni, si direktori një agjensonit, cili tash dhe tash ka arrit në bimë 900 të veqës primare të regulohet dheri në manastir, 75.800 dheri në të tovë, edhe dheri fund vitit besojme ose kvartalin e parë, dhe 2021 për të përfundoj e projekt. Edhe pas të të fillojme me zhvillimin e veqës sekundare dhe terciale, të tretë. Ajo të pipët në private-public partnership, të të ofrohet, jemi në procesin finale për të vazhduat edhe të nërin, edhe besojme në atë marveshje, firma që dhe fitoja atë dhe marrë këtë përgjësi, dhe të kesë obligim rrën e 4 viteve të kë furnizuje 500 në qiteteve me gaz, edhe mësë pak të 25% në vendet rurale në qytetin tonë. Do t'ju kthej edhe pak ma heret, kush është fajtor që nuk u pastrua ajri me realizimin e planit të qeverisë, për shembu për ngrohjen, për pastrimin e ajrit, kush duhet të mbaj përgjëtësi si pas jush, se investuan pare, ndërsa në përqindje? Në përqindje këta janë më shtu jenë gjithë në qenë. Kush është fajtor? Jo, fajtor është kush është fajtor. Kush e kryon ndoqen? Ne individualisht kryon ndoqen. Si unë si nëserë, si gjithetarë, kryon ndoqen kur devizi. Jo, minister, e kam fjallin se kush është fajtorë, se kush duhet të mbaj përgjithësi që nuk u dhanë rezultatet duhura nga plani që u realizua, pra e të pasa. Me këta mjetë 120 milion edhe 100 milion denar nuk ka zgjedhje e ndoqjes. Me sa para pastrohet ajri? Kjo është një peqe që do të vendosë një dhe këtë institucionet tjera. Kemi Ministri Transportit, kemi Ministri Ekonomis, kemi Ministri Qeveria, do të ndryshojnë një infrastruktura është të tonë të ndryshoje. To janë zhvillime normale. A nuk ka për logaritje, për shembul, se sa para nevojitet të ketë Ministri Ekologjis, Ministrit të tjerë, për shembul, për të pasur një ajer të pastar, për të pastur ajer? Të spekë, Ministrija e Ministri Jetësor është liqë propozuës. Pa e di. Ne propozuim ligje, ne nuk investojmë direkt. Pa, do bisedojme dhe për ligje pak mu. Projektet që do të zhvillojmë në infrastrukturur i ka Ministrija Transporti edhe Qeveria. Ne propozojmë ndryshimet e ligjit që dhe përmësojmë gjendjën e tashme. Ne nuk investojmë direkt. Tash nuk kemi... Nuk kërkojmë ne tash nga Ministria të kese bugjet ndryshme se të investojë Ministria Medicinësor, por gjithë si shtetë, si qeveri, duhet të investojët në këta detrim, në këtë drejtim. Tani nuk më thatë kush është fajtor. Fajtorimi... Kush është fajtor? Nuk ka fajtor këtu. Pje që është a mund të realizohen këto. Nuk realizohëm me një, kjo është programi i qeverisë, programet e tona, si institucionin ndryshme nga i qeverisë në mërë. A ishte, pak ma ndryshe, dojë për është rëpytin, a ishte ki plan propagandë, të sejmi, për ose, apo thjesht u bë, pa e menduar, ose u mendua mirë, për diçka shkoj keqë, kishte probleme me realizimin e vërë. Më intereson, zëtëri minister, gjatë realizimit, si janë rezultatet përfundimtare nga plani për ajër të pastër? A kemi ose jo, dhe nëse kemi në përqindje më interesën, sa është pastruar ajëri në nivel që të kryeqytetit me investimet që janë bënë në bazë të kornizës e planit për ajër të pastër? A kemi rezultatet? Viti akoma nuk e përfunduar, si që dini, në fund vitit mund të hapëm në shifrat të sakta dalimin nga vjetë të rrisimjet, normalisht të shqyqojmë edhe kohën, ndryshimin e kohës si ka që janë vjetë si janë rrisimjet në këtë vit, por përqindje dhe sakta nuk ka. Por gjdo investim cëla bërë e ka ullë në doqin ati nërtesës. Por nuk është një meftoshme. Edhe shumë të punëm. Nuk dikohet. E të është nuk e di se shifët ajo të është. Nëse si kemi vlerat ku mund bëjmë një krahasim, nuk mund të thona që nuk ka patë ndikim. Do me thëmë plan... Ka patë ndikim, numerisht pozitiv. Por duhet edhe më shumë të punëm. Por nuk është dukshme për qytetarët e pata fjallën. Po ta shqesion është dukshme. Kemi krasime me vitin e kaluara, jo, akoma. Kërë përfundoj viti, do bëjmë krasime me dhana fakte nga matët, të stacionit dhe matës, do përgojmë x përqindje është me ullët ose jo. Sigurisht edhe do të prezentohet në opinion. Pikërisht për këtë plan, zëtë ministrë,
kishit shumë reagime mase para para një vjetë e gjysë dy viteve nga ekoaktivistët. Pse nuk morën parasysh vërejtjet e ekoaktivistët, ekoaktivistëve, ku thoshin se nuk do të arrijet niveli i... nuk do të pastrohet ajri me këtë plan? Të shqyqen e ne urën e bashkë me shqyqatat gjë qeveritare, të ndryshim me mendimet, të kena exchange në mendime, edhe të njëgjim propozimet atime. Çfarë ju propozojnë ata ajo? E thash normalisht propozime konkrete nuk kemi fikse, çajon është. Me thënë ne kërkojmë thjesht të ndalim normalisht, po ka edhe ideja dhe ndryshme, po këto e duhen na fat. Që çoni mendimet të ndryshimit që do bëjmë ne sot, bashkë me shoqata jo qeveritare, bashkë me institucione tjera, nuk do të shihim sot, por do të shihim pas 2-3 vjetëve normalisht. Kto janë ndryshimin pak më afatgjatë normalisht. Besojmë për ligjin, besojmë për infrastrukturën. Të do në pak kohë vëdu. A më besoni se të gjitha ministrët kanë thonë që ashtu se mas 3 vite, mas 2 viteve, mas 2 viteve dhe të varen? E mund që më është, por unë tash nuk të di që fa kanë thonë tjerët, mund të të regoj se që këta janë ndryshime masat të të banë. Masat të fatë gjatë. Masat janë këta. Ligjet të ndryshojnë, do të i bëjmë ma të mira edhe ma të rigoroze, një kërshisht infrastruktura do të investohet në infrastrukturën e shtetit tonë. Silja, ju kujtohet edhe para, domethënë, gjatë intervistës së parë, ju ja parashtrova të njëjtat pyetje dhe ju pak më parë i përmendët se krahas realizimit të këtij plani projekti për të pastruar ajrin, ju parashtrova të njëjtat pyetje për shembull se si do të zgjidhni problemin me ndotësit e mëdhenj industrial, për shembull me numrin e madh të guroreve, me çështjen e mbeturinave që u dakorduam në emisionin e fundit se i kemi shumë, nuk ka numër se sa janë sa deponim të egra, çështjen e autobusave, kamioneve dhe veturave që nuk janë ekologjik me gasifikimin. Si do t'ja bëjmë? Të fillojmë ke mbeturinat, nëse vazhdojmë në pikën e poshtë. Mbeturinat një pengesë do kemi ne në shtetin tonë. Çdo njëri nga ne dëshirojmë të kenë ambient të pastër dhe të në mbeturinat të rregulluara. Ne tash kemi të kemi një propozim për 6 ligje në për mbeturinat e menaxhimin e mbeturinave. Njëkohësisht pengesat e kemi se asnjë komunë nuk dëshiron të ketë deponi në komunën e vet. Por do të kenë zgjedhje. Ne nuk bëjmë nuk zgjedhim vendin sipas dëshirave, por sipas studimeve. Pra atë punë do të takordohen edhe komunët edhe rajonet. Ne kemi plane rajonale tash, për rajonale kemi për lindë veriore, kemi atë që investojmë deri 38 milion euro tash nga IPA fondet. Në Polog me përkrahjen e shtetit të Zvicrës nga SECO, atë që investojmë për rregullimin e rrefsinës edhe menaxhimin e rajonit. Si njëtin do të rregullojmë edhe katër rajonet në të jugut. Të krijojmë ditë deponia në për dy rajone. A çfarë dëshironi për shembull të arrini me këtë propozim ligji që thoni ti ngarkojeni komunat me menaxhimin e mbeturinave? Si? Jo, shiqoni, mos harrojmë se 1992 ka qenë ligji i parë i decentralizimit. Po. Obligime ka komunat të kanë të menaxhojnë higjienën e komunës. Brenda higjienës është edhe mbledhja e mbeturinës, organizimi i saj. Po, atë në 2004, mos harrojmë se atje ndryshuar ligji atë definuar se çfarë obligime kanë këmbëtit. Ato e kanë obligim. Edhe në 2005-in, a besoj se 2005-in ka qenë, a definuar edhe plani financiar. E këtu ndoshta ka pap një gabim, se komunët që ngarkuar me obligime, por... Pa mjetë. Pa mjetë, mjetë nuk i kanë të mjaftuar. A më të një flasim për grumbullimin e beturinave, apo për përpunimin e beturinave? Komunët i përpunajnë, të kënë vend apo stafat, ku... O, e tash nëse grumbullam, do të shkoj dhe kundja jo. E, edhe të kesi një deponi. E këtu ka qenë ndoshta ku nuk rregulluar siç duhet. Pra po ne tash do të hyjmë investime si shtet, do të kërkojmë deponia rajonale që grumbullimi të ndodhe nga komunat edhe shkojnë në deponi. Edhe se por, në ideja është të ulim nevojën e deponive. Ne dëshirojmë të ngarkojmë gjithë me të shumë qenë, ne dëshirojmë të kërkojmë një circular economy, një ekonomi circulare, ku mbeqja nuk është në mbeqje, po është një produkt që mund të reciklohet edhe të prodhohet një produkt tjetër. Në këto ligjet kjo do të definohet, edhe do të rregullohet, sepse ka skemë. Skema është në prodhuesi, cili e plason produktin në treg, do të paguje për paketimin e produktit. Në të në botën bëndë ashtu, ne propozim të ligjit. Në thanë, një prodhuesi, cili prodhon një produkt, ka paketim. E paketimi është në mbeqje në fund. Pa. A e pak parë paketimin cilë në plason në treg, do të paguje. Ne në shtetin tonë, për fatë kështë dhe tash, e kemi prafësisht 8 metero në tonë, pagu në prodhuesi. Pa. Ti marrën kërësi me shtetet tjera, ku paguhet 100 euro, dhe 150 euro, dhe 200 euro në tonë për mbeqjet, atërë dhe do të arrim një mledhje. Mund të ofrojmë edhe qytetarëve, kontenjerët në ndryshme për
qelqë, për letër, për plastike dhe gjëra qera. Tani ju propozoni që komunat, me propozim ligje, është ideja, dhe me thonë se ju kuptë, komunat të përpunën të mledhin e të përpunën vetë të mbeturinat e tyre. Kjo i bijet që komunat duhet të gjithë vend apo stafat? Jo, ne dhe për dhe në qëqani, ne dhe kryim deponien, ne dhe përkrahim rajonet, ku i ka komunat ndryshme, të kryim një deponi. Po, edhe bjullën deponit e egrë, unë shumë mirë ju kuptova. Mirë po, për të ndodhë kjo, sa mjetë unë hevojitën qytet kryetarët të komunave, se komunave, që të realizën këtë gjë? Kure dim se menzi paguajnë taksat? Shqyqoni ato në përmarën paguen, marën para taksa nga qytetarët, gjitho shtëpi paguen, si pas rajonit ku jetoni paguen nga 210 denar dheri 500 denar diçka. Komunat i mledhen ato taksa, pje që nështë si funksionon pasë. Komunat e Tovës, a e dini se nuk kanë paguen shumë qytetarë? A përse se të të vendosin atë pje që i ke kretari të Tovës, se një komunat të është mund të mirën se a paguen qytetari në x komunë. Obligime ka kretari, shqyqoni ne vendosin në këto pozita edhe marën përgjësi e kësa punës. Sa para nevojitën të kjenë kryetarët e komunave për të realizuar një deponi të tjilë me përpunim me grumë? Ka rëndësi si sa madhe komuna, të shqyqoni që do shtëpi, po im ledhen taksat. Sa është investimi asë i deponis? Deponit ne dhe dojë, ne si shtetë dhe dhe regullojë. Ne, të është përshemë që 38 milion dhe investohëm për rajonin Lindor, Lindor Veriore. Janë 18 komuna atje, do të regullojëm. 6 transversacione, një deponi kresuare dhe tjesë në Sveti Nikol, edhe kamiona kanë të gjithë tësh, kontenjera. Edhe tësh, ato dhe të normalisht, për të funkcionua ajo në ndërmarja komuna rejonale, do të mledhet parat nga qytetarët, sot i kanë paguen. Kur pra përsisht do ndodhë kjo? Kur do t'jetë në funksion këto deponit? Si është për masë i miratohet ligji? Nuk është, nuk është ligji, nuk është ligji, kjo është strategjia e shtetit. Ligjet e mbeturinave janë qera, të janë organizimi i qëfar do ndodhë me mbeqit, dhe si do të reciklohen. Edhe përgjësien se që do t'ket përgjësi i produsi, edhe ata i extended producer responsibility scheme. Qështin e autobusave, kamioneve dhe veturave që po ashtu ndodhin aerin? Absolutisht, në pam në kohën ku ishte ora polisore në april, në pam ndryshimin e ndoqjes nga makina. Ne kemi hollumtime nga UNDP. Po më sarëm që ishte dhe prave. Jo, jo, po prave. Ne mirënëm me dhëna faktuale. Kemi dhe dhëna matëse që të regonë. Në kohën polisore, në nitrogen oksidi u ullë në zero normalisht. Dhe shumë e lartë ku ka levizit të makinëve. Dhe hullumtime të kemi se pravësisht, mesatarisht, makinët dhe tona jenë 16 vjetë që të vjetërë. Me thamë, me standarde shumë të ujtër. Kjo dhe të mëndohën e të menirë, me si do të përkrahën qytetarët të blejnë makina më ekologjike dhe më moderne. Tëni, do të flasëm edhe pak ma felle edhe për planet në të ardhme, por aktualisht më intereson në këtë kokë, në këtë moment, qëvar masën dërmen Ministria Ekologjisë për ullën e ndotis hajrët? Ne më kemi marrë këtë masën, në nëmërish ligjit e kemi përbëzuar dhe tek në janar, për fatë keqë e dimë se që fa ndodhi pastaj, dhe tash kemi një kuvent të ri. Ne kemi kërkuar, edhe Ministria e Drejtësisë e ka bëha atë kërkes në ta që ka dërguar këtë ligjin në propozimin në ndryshimit të kundërvajqjes, që gjobat të hishëm të mos regulohen me nga ajo ligjë. Ne të është dëshërëm në mërështë digu rritëm gjobat, për të flasëm si janë qartë për qytetarët. Kjo është të qëllimisht këshëm këtë flasëm për industrinë. Në mërështë të pjesë, edhe për firmat të mdhaja, mesatarët të vogla dhe mikro, ka shkallat ndryshme, edhe për gjithë njëni për zonë fizikë. Por, ne kemi edhe ndryshimin e ligjit ambientit të kualitetit të aerit, ku propozojmë që gjdo komunë, mbi 35.000 banorë, që ka mbi 35.000 banorë, edhe ata në firma të vogla, edhe kanë historikisht kanë probleme me ndoqen të kryen në management plan, ku nëse të kalojmë le ato në kufirat që janë të ndoqes, ato mund të ndryshojnë levizin e trafikut, të ndryshojnë të i këbën kërkeset që ata antarët e qërtarët e tonë, që të jenë të smurët, ata më shkën në punë, të ndryshënë orari në punës nëse ka nevoj, të menagjëm ndoqen aerit. Dili se presim në të kuvendit të aktivizot për shkak pandemis edhe numrin e pozitiv të rasteve që ndodhë atje për shembu, dili se gjindet zgjidhja tjetër, do me thonë, cili është plani bëtë se juaj për të ullur ndoqen aerit, përveç propozimin e ligjeve? Duhet diqka, keni diqka? Kontrola, të ishë gjoni, kontrola që nga inspektoratit, së të imi në bashkunëm në mësëpëratit në shtetënor, të ndalmit të jegmit jo legale. Për fatë keshë e ndodhen. Sa pika të zeza kemi, për shembul, që për gjithdo ditë kemi, për shembul, ndezje mbeturinave, djegje mbeturinave?
saktë është në mundë të rëgojë se sa pika sakta ka, por e si nëse keni, për fatkesh, nëse dini jashtë dhe shëtini në qytetin tonë, në Shkup, e shih një vetë, për fatkesh. E ne tash unë, për shemë, si qytetar, jo si antari i qeveris, unë e thire sot vetë inspektorin, kur pash një djezje në Shkup. A do të bëjmë gjithë njën nga ne. Më intereson, a mund të me nëndohë diri sa presim zgjidhje tjetër në miratimin e ligjeve e këshumë e ratë që të nëndohë për shembul të kalit dimrit edhe sërisht gjithë pranverës ku pastrohet ajerit të harrojmë punën e... Jo, nuk harrojmë, se në tanë vitin punojmë në këtë drejtim, në strategjin e ndoqen e ajerit, në strategjin e mbetjeve, në strategjin e të kujdesin e për natyrën tonë. Nuk me thanë që në april në këtë vit 2020 undaluam me punime në gazit. Aja vazhdojnë. Pse me ndonë të ministrë se meritin e gjobave për industrit të mdha, për shemë, që dotin aerit, do t'ullet, do t'je enorme të aerit. Pse me ndonë se me gjoba mund të përmisohet? A i bjetë kjo që se ju e dini, për shemë, kushën do të si me i ma, se industrit janë? Jo, që i qëni, ne kërkëm përgjithsi. Nga ata cëllët nuk funksionin jashtë kurnizëve të ligjit. A ku bisodhëm në për një gjobë, ka qenë 100.000 euro, a dhe jesë 200.000 euro, të bisodhëm në përfimat të mdhaja. Sot kanë që akullim të mdhaja. Nëse ndotin, do të paguen. Ma ju sigurisht e dini, me që se përpazoni këto me gjobat, së zëtër ministrë, sigurisht e dini se ka të tilë industri, objekte industriale që përshka këtë themi gjobave më të urte që ata mundën t'i përbalojnë, do t'i najrin me qëllim. Jo, qëllimi kësa nuk është e t'i dishim se kush janë ata, nëse dim se kush ndotën, sa këtës ishtë jashtë ligjit, atë me syrë të këtë kontrola edhe ndalohëm një herë. Por, një të kohë është e shqyqoni najrin me krasimi e qytetet tjera. Ka gjobë për ndoqen e mjedisit e qësorë dheri 20 milion euro. Ta që e dinë dhe ta se kush ndotën, jo këtë, nëse dhe kush ndotën, dhe pëgujë gjobën. Jo, unë e dinë nga nëja qitër qytetarët, se si janë këtu bashkë qytetarët tanë, se edhe për kunder 10 muaj kemi kohë pandemija, 10 muaj në e-mailin të nga Ministrinë Punëve të Brendshme, vinë për rreth 1000 persona qytetarët që cilët janë denonë gjobitën për maskën. Edhe këta e di une. Për që ta pëse thash... Për Ministrinë Punëve të Brendshme, po, thash pëse gjobat duhet jenë... Që kjani, unë thash ne kërkujmë për gjithësi. Për primit e tona, do të kujdesim për si vë për ne. E tani e përmendet e pak më parë se me disa njën e të këti ligji, parashikoni që t'i angazhoni, po edhe me decentralizimin, së komunat të kënë në ingjerenca pak më të mdha me mbetorimin, me ngrumbullimin, do shtë edhe me komunikacionin në rrugor, reduktimin e përmendet. Po më intereson tani në opinion, sigurisht qytetarët e parashtrojnë pytjen se qëfar mund të bëjnë një kryetar komunësh ose një staf komunal, ma shumë se ministria e ekologjisë ose ministrit tjerë. Këto është ideja, me bugjetin që e ka në kam fjallën. Shë që në ne kërkëm asë një hargjim ekstra nga komunët, ne kërkëm një plan të vendosit. Ta është normalisht, ne kemi monitorimin në matës. Edhe kur të kalohën limitet, do të informohën, normalisht informohën njëkësisht edhe komunët, socionat të. Ne thesh kërkëm nga komuna të mare vëprime nëse të kalohën kufirat. Edhe në ligjë mbrenë odjesë, nëse komunën nuk merë vëpronë, qeveria do të vëproje pastaj. Qeveria do të kese autoritet edhe qeveria të mare vendime për atë. Në cile komuna këtu në kryoqytet kemi më shumë deponit e igra, arova pak majret t'ju pjesë? Bësu se Visbegove në kemi një për nga të mla dhe në Arashim bësu është një qeter. Visbegove në kemi tash mjetë nga ribalanci i fundit tash dhe të pastrojmë bashkë me qitetin e komunës, qitetin e Shkupit, të pastrojmë deponit e igra të Visbegoves. Pastaj të planifikohme dhe tjera të pastrojmë. Ti bim shkurt, zëtëri minister, a ka në institucionet kapacitete për të fituar beten me ndotjen enorme të ajerit? Me bashkëpunim intersektoral, po. Besoj se nëse bashkëpunim më mirë, nëse harmonizohën në strategjin, kemi mundësi po. Si është bashkëpunim, si e vlerëson ju bashkëpunimin tuaj me institucionet tjera, me inspektoratin, me ministrit e tjera? Keni bashkëpunim të mirë? Kam bashkëpunim të mirë, imi të përmësuar dhe të më mirë të tjenë, të bashkëpunuar, besoj se në dotarim edhe një bashkëpunim më të mirë. Ndoqja aerit, kujdesje për ambientin, për mjedisin e sorë, nuk është një institucion. Ne unë propozojmë, por bashkëpunim me gjithë institucionet tjera, atër mund, nëse bashkëpunim me gjithë institucionet, edhe investime normalisht, edhe kujdesi edhe përgjësi nga nësi qitetar. Jo, rastë të zishu pyte sa para në nevojitën për të pastruar ajerin edhe ambientin. Nuk në vlerësohët aja, që qani se fundë dhe fundën të apaguim në sot, investojmë sot, investojmë nesër, kemë ne bisedojmë për shëndetin e qitetarve.
Atëm që të tarët... Zdo shifër do tjetë reajte për të investuar, se ne menona për të mirën e qytetarëve. A duhet edhe qytetarët të kontribuojnë me mjetë? Jo, ne kërkojmë të kujdesin, të bëmë të keni energji efikas, kur ndërtojnë shtëpijat, të jetë ma efikas, edhe të mirën atimve, sepse edhe llogaritë të kemë të ullëta. Sa me energji efikasë mi ne, sa me llogaritë në ullë, hargjime të ullëta të kena. Me thënë, gjdo njëni si përzonë, indolisht, emi pjesa kësaj betejë. A mund të jep një afat në cilin dimër do të ullet nivelli aerit të ndotur dhe ajo do tjetë evidente e shikushme nga të gjithë ne? Si që thashtë, nëse vazhdojmë në mendëshimin e gazifikimin me zhvillimin asaj, besoj se do të fillojmë në 2021 rrecje sekundare dhe terciale, dhe njëkusisht imi të investuar edhe në ndërtesat shtetnore që ndotin, në vitin e ardhshëm do të jesh me ullet. Me përqindjen nuk mund të rregoj të saktë, se ta jam... Do të jetë evidente? Po, do të jetë evidente. Në pas di vitësh, me zhvillimin e gazifikimit, sigurisht jesë shumë e ullet. Studimi disë shkencarëve nga Gjermania, sigurisht e keni lexuar edhe nga Qipro, kanë treguar se kinse në vendet ku ka më shumë dotje, ka po ashtu edhe më shumë vdekshmëri të themin nga virusi koronës, sepse ndodhemi në kohë pandemie, dhe nëse është e vërtet kjo, unë do kisha dasë të ju pysë, sepse aeri pastër është drejtë e themelore e gjithë njerëzit, e thamë këta, dhe më thonë, a mund të ndodha kjo, a mund të ndodhë kjo, a është e vërtet kjo? Që gjoni, to jam siguri ekspert botënorë, një nuk jam vetëm nga Gjermania, për ka studime dhe hlumtime nga Anglia dhe shtetet gjera, nëmëri që këtojnë punë, kemë një pikë serioze, nësa ata mëndojnë se është ashtu, ne nuk e kundërshtëme atë, nëmërisht, edhe ka, në basim dhe hlumtimeve, ka ndikim ke Covid-i, fatkeqë. Më thonë, personat sot janë të ekspozuar në ndotë, në ajrë të ndotur, e kanë për fatkeqë mund të kalojnë në Covid-i me më rëndë. Për këtë kujdesinë, për atë punë, investimi në pastrimin e ndotës aerit është investim në shëndetin e qytetarëve. E përmendët pak më parë stacionit matëse, por, unë dhe kishë dashtë të pysë, sa stacionit matëse punojnë në këto vend? Ne kemi 19 tanë shtetin, të gjithë 19 të funksionojnë, por, ka disa elementet matës të nuk funksionojnë. Për shembol, kemi disa pika që ku PM10 dhe PM10, o përmën 2.5, dhe kundi nuk matët, por aty kemi edhe matët për nitrogen oksit, që përthashe, dhe gjera tjera. E pse ka këtë probleme kemi? Qiqani, këto janë teknike. Sinqerisht, këto 3-4 vitet e fundit, dohë kja? Nuk e di si ka qenë para ko, po më të rëgjone jove në vjetë, se gjithët i vumë në funksion vjetë, si mjetë ta shemë prishtis elemente, i kemi... Ishin shumë shtrejt ato mjetë, nëse nuk jam gabim. Qiqani, janë shtrejt, por nuk ka ati... Ne jemi kemi blej, kemi porosit bashkë me Suedia, me Sidën, dhe të refrenizujem shumicat këtë vit. Ishtë plani ka qenë në septembr, në shtator, të regulohen, por për fatë keqë, si pas Covidit, u vënuar procedura. Nuk kemi sëllë ne, sepse dhe të përdojnë një shemë u tjetër. Në thënë edhe ne, bëjmë porosi, por edhe një kësishtë edhe Suedia në apërkrahën këtu, edhe ata kanë Venesa. Në thënë të gjithë të kemi njëtë problem me Covidit. Por, dërin vjetor, në fund të vjetorit, presëm të shumicët të jenë në funksion me të gjithë të dhanët, PM2.5, PM10, e tjerat. Dhe me thënë nuk është me qëllim, sepse në opinion ka një përshtypje si ku qëllëmisht nuk lehen, nuk ven në... Shqyqani, unë njëm një nga tërë si qitetarë, unë e shqyqoj gjithdo ditë, sa atë kemi edhe obligim. Edhe kure shocin për njënë, që anë duhet jesë në funksion, nuk funksion, unë e lemërohëm i pari ke sektori jonë, për shqyqen se pëse nuk funksionon. Edhe të informojnë qitetarë, dhe këmë kërkuar edhe nga sektori, nëse nuk punon një stacion, që zakonisht është në punim, do të informojnë qitetarë se nuk funksionon. E tre të dimë kërkëm? Transparencë kërkëm. Transparencë do të arë. E tani sa pjesë mungojnë për ato stacione dhe nësa sa stacione? Ta është saktërisht më të rëgjë, bërse si janë një 7 të regulohen, dëri 7 pje elementën ndryshme. Nuk janë të stacioni gjithë, po elementën më rëndë se lëgjëdojnë atë matje. Matjene për më 10 dhe... Disa për më 10, disa për 2.5, disa tjera që janë nga nitrogen oksid. Ta ka një stacion matën 5 ose 4 ndryshme të pika. A është të vërdet se është ullur këtë vit për shkak pandemis bugjeti për furnizimet të instrumenteve matëse? Jënë, kërë shqyqim bugjetin, unë jëmë shumë një njënë si qytetarët kanë interese shqyqim bugjetin. Por, mëse keqë kuptojnë se si ullet bugjetin, ne ato obligimet që dikimi patë, edhe kemi, ne i këmi prosit për ata. Ta këmi patë në një pjesë që nuk në këmi patë nevoj, nuk e me shkurtuar, por ne e këmi thkej prapë. Me thënë të përdorët në zhvillimin rikambjën e ekonomisë. Nuk me thënë që ne e këmi shkurtuar programin, po mjetët që nuk këmë të qenë nëvojshme, e këmi thkej prapë.
Qeveris po. Timi shkojnë në rikambjen, për këtë të atash besoj se kanë qenje 20 milion denar. A është ullur edhe po ashtu, ose është këthiru edhe bugjeti i pastrimin e deponive të egra? Po, edhe këtu dhe këtë kujdesin, pse? Se ne kemë partë në plan njësa deponit të egra të pastrojmë në rajonin e Palogit. Po? Por si që dini dhe ju ka pat iniciativ nga qytetarët Stop Rusino e mbyllën deponinë Rusinës. Tash, ne në mund pastrojmë deponit të egra nëse nuk kemi vend ku ti vendosim ata. Atë e këthemne, po, 10 milion kanë qenë ata denar, por njëkësisht kërkuam 20 milion denar ta pastrojmë deponinë e egrë të Vizbegovës. Cëllë dhe të shkojë në Drizla? E kam përshtypjen, do është e më gabim, si kur jeni në pozitë Ministeri Ekologjisë shak matë. Si kur jeni... Si qani, bashkëpunimi me pushtetin qendorë dhe pushtetin lokale në shtë paqetëshme. Nëse në bashkëpunim, ne zgjedhjet e të investirëta. Dhe kur do të fillojë që të procesi i pastrimit të betorinave? Tek është në procesemi, kur do regulohen planet rejonale, si që janë, si që të përmenda pares, në lingje dhe lingje verjore, edhe në Polog dhe zhvillojmë, tash kemi, janë dakorduar gjithë komunat, dhe të kryohet edhe qenje në marje komunale për gjithë rejonin, edhe të kumene rejonin qera. Sa një të knaqur nga inspektime që bënë e teren, si dhe mos në industrit e mdha, që i përmendem pak para fillimit të intervistës? Besoj se duhet të kemë ma shumë kapacitete, ma shumë inspektorë në duhen, pa tjetër. E ndë është ajë numri... Tash kemi 18, ne kemi bërë kërkes në qeveri, për në për inspektoratin, sepse ju e dini se inspektorati shtetënor është do përton direkt në qeveri dhe jo tek ne. Ne kemi prapër përkrahim ata, kërkojmë një budget më të lartë që të mund të kemi mundësi të punësojmë më shumë inspektora. A keni informacione, a kanë raportuar për shembull se sa është numri inspektimeve, gjobave në teren brenda aktiviti? Ate kemi saktësisht të mund të informoj pas të ajë, se nëse kam të dhënat të saktë të ashtë për këtu, por unë të ashtë shoshë se intensifikohet inspektimet intensifikohen edhe imi përkrahim atë. A bon të ju pysë për shembo se imi ka fundi emisionit se a keni të një, a keni të njëtin optimizm se do pastrohet ajri indotur në këtë vend gjatë stinës e dimërit, njësoj si kur gjatë intervistës e parë? Optimizm kam edhe vullnet kemi. Po. Pa optimizm edhe vullnet, atërë më do të mëndonë, po. Unë ka që pytja pata për këtë intervjës, nëse keni diqka për të shtuare që nuk ju kam pytur do shta në lidhe me apostafat e patëm këse radhe për ajrin e ndotur, urdhroni. Në siguri do të kene mundësi që të besedeme dhe tema qera. Faleminderit që ishit pjesë në intervjisten e javës në të avë më dje. Faleminderit juve. Të ndërrojë të rishikës, ne këtu e përmbyllim intervjisten, faleminderit që në ndoqët, bashkë miru papë, shim javë në asë.